përballet që me komente negative, Angel Shkira shpërthen në rrjetet sociale. Moderatoria Angel Shkira vijon të jetë shumë aktive në rrjetet sociale, sidomos gjatë kësaj periudhe të shtatzanisë. Si çdo person publik, dhe ajo në llogarinë e saj në Instagram përballet me komente pozitive dhe negative. Për të ndjekur që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet ju pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Moderatoria së fundmi i ka kushtuar një video të gjatë këtij fenomeni duke u shprehur se nuk e bën për vete, por e ndjen si detyrë qytetare, pasi ndonse ajo apo shumë të tjera mund të preken nga këto sjellje online. Arsyeja e kësaj videos është sepse kam lexuar një pjesë të mesazheve tuaja që më keni dërguar në inbox, që me të drejtë mirakoseni se mos jam shqetësuar nga mesazhet negative ose komentet të cilat i kam postuar në Instagram. Ju falenderoj nga zemra për çdo këshillë e shqetësim tuaj. Unë jo vetëm që jam shumë mirë, po thjesht duken qesharake dhe absolutisht nuk arrin të deportojnë në mirëqenien time apo të bebit. Jeta ime momentalisht dhe jo vetëm, jetën time jam munduar ta mbush me gjëra të bukura, me njerëz që më duan, të rrethoj me shumë dashuri dhe pozitivitet dhe të jemi paprekshme ndaj këtyre gjërave negative që njerëzit pretendojnë që më prekin, sidomos në këtë fazë të jetës time ku ajo rola e lumturisë time është e papërshkrueshme. Kundra plumbave të cilat duken se janë shumë të vogla, madje duhet t'u thoja edhe atyre që bëjnë komente negative, mos u lodhni se nuk është se do të arrini ndonjë gjë me ato komente, sepse mua nuk më plas.